Ej, bab. Ha? Një si kena shkollë. Ani? Apo një prej plak? Po, i harmonia, ma ki pare. Ani. Pare. Prit, prit. Qysh prit te këta? E që i ka më forë zotin? 2, 4, 9, 6, 9 euro gjys. Hajtë se mirë boll, o. A bona? Bën, bën. Hajtë Jeronim se mirë është. Për bereqet, 9 euro gjys ditë soshit nuk o keq. Për një 10 minuta. Hajde, prita, ha? Hajtë, pritëm stash vijën e. Ja. Ti e pas ke lujt, më duket. Se mëre? Qysh më rreth njësën pi merr parë. Qa ka mërë lidhje fmi fmi? Qa ka der? Pse jam kalem bashkët babës këmë s'mi marrë në para? Allah, çka s'po bëjmë na për këto pare. Besa po më hidhet, po më hidhet tash edhe qiron këtyne më javë lyp. Një, dy, tre, katër fëmijë se cili qiron, mu s'më bjen me pagu banesë hiq. Krejt me pare tyne, e paguj banesën, unë e rri si zotnis kam nevojë. Krejt atë pensionin ato, pension, këto i folla, lezëm ka. Rrogën që e marr, krejt mjesin mu i gru. Paret s'parete. Kështu paret fëmija, të, krejt i paguj banesën, unë rri si zotni. Jo, mërë se të na herë, të na herë nuk bën veç unë, s'ka. Ku ke bo shat si krejt, më duket. Pse e shat si? Po Gjerman që shtu ja bojnë. Gjerman? Po. Po boll mirë e ka valla. Boll mirë e ka fëmijë, fëmijë, paguaj që janë dash me nejt. Mos dash, e zboju. Kështu po më hidhet edhe mu besa, jem të bu plan, veç du me këshyr. Besa edhe ty ta qes që Dhe se dhone me thonë, po më duket po qona që tash se ballë një Ta qes edhe ty që ta qes.